Kultivimi i lajthive në qarkun e gjirokastës është gjithnjë një tendencë në rritje. Dhjetra fermer, jo vetëm ata të cilët e njohin mirë vlerën e kësaj bime në fakt, por edhe të tjerë të cilët janë apasionuar dhe aq më tepër po i kthehen tokës dita ditës, vazhdojnë që të shtojnë parcelat me lajthi. Aktualisht ne ndodhemi pranë fshatit Andon Poç, një ndër fshatrat i cili është edhe mjaft i njohur për kultivimin e lajthive. Thuaj se të gjitha familjet këtu kanë gjetur si një mbështetje të mirë për ekonominë e tyre kultivimin e lajthisë. Prej sa vitesh je kultivu si lajthive? Unë kam një 10 vjetë që bëmë prodhim, një 10 vjetë, si vjetë mbollat të tjera. Në basë vitër mbollat të tjera në lajthi. Tani u rritën ato, do më fillojnë prapë në bjelje, sa kam ledhur, sa ka ashtu, që kërë në verë, hapa gropat, i mbollat të tjera, hapa gropat të tjera dhe i mbollat. Në ato vite, po në ato vite nuk lejohi? Lejohet, po kur ashtu pastaj, u ndryshoj sistemi pastaj, e bëma këta qështu, me lajthi të tëra. Andon Poçi i kushtoj shumë rëndësi kultivimit të lajthive. Po. Përse? I merë Tirana, vjen tre makina këtu, i merë Tirana, dhe që vjen ma unë të më dhaja, pardije i erdi ma unë, po nuk na i morin e ve. Unë bush ma unë aplut, presim të vinë të tjere, tani që të vinë ti marri. Për prodhim. Për prodhim. E merë Tirana, e aji prodhën me qeskeve, në qeske shtë të vogël, e fyen, fabrika, dhe e fyen, dhe e shpjenë në fabrika. Por si kultivohet kjo fruti kultur që rendimenti dhe prodhimi i jetë i lartë? Fermeri tregon gjithë procesin, ndërsa kërkon që edhe fermerët e tjerë ta kultivojnë lajthin pasi tregu është i sigurt. Ne në kultivimin e lajthisë nisemi kena muaj kershor, që i bëjmë shërbimet, deri në 12-15 gusht kje e vjelëm, e thajëm dhe bjem në makineri, e pastrojmë. Kur fillon puna juaj për të kujdesur për të, në cilin sezon? E mbole rënjën, e futen bëre gromë, grupën dy lopata, grupën për poshtë, bëre dy gropa, e mbole, e shkere me këmë, vazhdon pasaj punimin e saj, e punon me bele, vërdo vërda, lëshon barën aji, e punon dhe barin, koridorin në mes e bën me ilaqë, me, ka ilaqë e kështu për bërbare, thajet bare. Edhe ka dhe njërë që edhe e punon po ka traktor, po neve s'kemi traktor e bën me ilaqë me kështu. Ta që ta punosh me bel, nuk je del do të ashtu, se janë shumë, nuk je delim do të ashtu, i bën me ilaqë, me sëpërkati. Rritet, aje po tisën gjashter tërbeari, fillon qene qershore deli në korrigë, dhe në fundi korrigu
5-6 herë. Po nuk e potisë, s'bën gjë fare. Nuk e lidh as kokrën, as ata bukën brenda nuk e lidh, po e potisë. Po e potisë, pastaj kjen në rregull. Vetëm ujë do ajo. Po e pive ujë në rregull është. Është në rregull. A është klima e favorshme andon poçit për kultivimin e lajthis? Mirë, është mirë. Për lajthi andon poçi është, ja, të tjera fshate kanë mbjell, vetëm andon poçi. Specialistët e bugjësisë tashmë të mirë njohur me këtë frut i kulturë e cila ka zënë vend në qarkun e Gjirokastrës, tregojnë itinerarin e rritjes së hektarëve me lajthi për gjatë 10 vjeçarit të fundit. Ka një trashëgimi të kulturës së lajthisë, por në mënyrë kryesisht të kultivuar në mënyrë të egër, në mënyrë natyrale në rrethet tona. Ndërsa kultivimi i në sipërfaqe të trajtuara nga fermerët ka filluar relativisht vonë. Ka qenë një nxitje nga specialistët, po edhe nga programet e qeverisë, edhe nga studimi që është bërë për kulturat arore në qarkun tonë, edhe ky ka qenë një nxitje, domethënë ju shtreguar fermerëve, shiko, ka një studim për kulturën e lajthisë që është e përshtatshme, ka dhe një perspektivë kjo kulturë, ka dhe këto tregus. Dhe në këtë mënyrë u bashkuan gjithë këto faktorët që u dha një nxitje, një shtysë për fermerët për të kultivuar masivisht lajthinë. Natyrisht dhe kjo nuk erdhi brenda 3-4 viteve, pasi janë rreth 20 vjetë që ka filluar kultivimi i lajthisë, ndërsa ritmet janë shtuar në këtë 10 vjeçarin e fundit, janë shtuar ritmet e sipërfaqeve të mbjella me lajthi, pasi është parë edhe rezultati, pra që kjo bim vërtet është e përshtatur këtu tek neve, tokat janë të natyrave nga më të ndryshme dhe të përshtatshme, po kështu edhe tregue ka kërkuar këtë frut, pasi është dhe një frut që jeton gjatë dhe ka dhe shumë, është shumë përdorimsh. Cilat janë ato zona që spikaten për qarkun e Gjirokastrës në kultivimin e lajthis? Ka filluar fillimisht kultivimi në Nodrije, ku një pjesë e atyre fermerve duke qënë edhe në Greqi kishin parë, pra që lajthia ishte një bim fitim pruse. Pastaj, zona tjetër, zona e Libhovës, e Cepos, këto janë zona kryesisht rreth i Gjirokastrës, ka pasur më tepër fermer që kanë kultivuar lajthin, siç është edhe zona e Lungjërisë, siç është quhet për të gjitha kulturat ndërfurtore edhe për lajthin. Por fillimisht ishte, duhet të përmendim zonën e Odrijes, fillimisht që ka qenë si një nismëtare. Sa hektar mund të kemi në rang qarku me bimën e lajthis? Dhe si ka avancuar ndër vite, le të themi, kultivimi i saj? Po, aktualisht janë të mbjella 84 hektar me kulturën e lajthis. Duhet të përmendim edhe faktin që është klima faktori kryesor që e ofron, e krijon mundësinë e kultivimit të lajthis, pra bima e lajthis i plotëson në mënyrë optimale, mëse optimale kërkesat e saj ndaj faktorëve klimatik, pasi kishte dhe determinant në kultivimin e çdo bime ose si dhe të çdo gjëje të gjallë. Konkretisht, cila është klima në fakt? Po. Karakterizonim. Temperatura, lagështia dhe errët, këto janë tre faktorët kryesor klimatik. Pastaj këto përthyhen, kuptohet parametrat e këtyre sipas zonave, mikrozonave që rajoni ynë i plotëson në mënyrë më se optimale. Janë klimat në disa temperatura në disa periudha të vitit, të cilat tek ne plotësohen në masën në sipërfaqen rreth 80-90% të sipërfaqes së gjithë rajonit ton janë të plotësuara këto. Pastaj faktorët e tjerë, qoftë edhe era, diellëzimi, ato të tjerat, të cilat diellëzimi nuk na mungon, po edhe këto tregusit e tjerë, temperaturat minimale apo rreshjet e këto, me pak
deficit mund të vlerësojmë vetëm rreshjet, të cilat nuk bien në atë periudhën optimale, po gjithsesi i plotësojnë përsëri kërkesat e bimës. Pasi Gjirokastra ka edhe shumë rezerva ujore, ka shumë rezervuar, ka mundësira të jashtëzakonshme, të mira, sidomos rreth Gjirokastrës. Po të mbetemi te kjo kulturë. Ju shpeshherë keni organizuar edhe takime apo le të themi edhe seminare dhe sigurisht është edhe pjesa e subvencioneve. Si funksionon kjo gjë për të ndihmuar një fermer? Jo, ndoshta ata të cilët tashmë ja kanë marrë edhe pjesën e le po themi lezetit apo frutet aktualisht, por edhe për një fermer të ri që si do ishte sugjerimi në këtë nga ana juaj? Po, kjo është shumë e rëndësishme. Është vërtet shumë e rëndësishme, sepse për kulturën e lajthisë edhe njohuritë kanë qenë relativisht të vogla, pasi është një kulturë që nuk ka qenë e kultivuar, nuk ka pasur në të rajon e Gjirokastrës para 90-s asnjë hektar të kultivuar me lajthi. Kështu që përvoja ka qenë shumë e vogël, jo vetëm të fermerët, po deri diku e cunguar edhe për specialistët. Kështu që hap pas hapi është kompletuar, është krijuar një përvojë, siç e tha dhe juve, domethënë tek ata fermerët që kanë vite që e kultivojnë, natyrisht ata kanë krijuar një përvojë dhe edhe këta kanë shërbyer si asistues për këta fermerë të rinj. Por unë dua të theksoj gjithmonë faktin që të gjithë kemi nevojë për asistencë, qoftë nëse një specialist mund të ketë punuar edhe 30 vjet me këtë kulturë, ai prap ka nevojë që të mësoj diçka të re, do me thënë, sepse për organizmat e gjalla nuk ka fund, do me thënë, dia. Ndërsa për fermerët kuptohet, pastaj se sa nevoj kanë ata. Kemi vëre që janë edhe të rinjtë ata të cilët janë aktivizuar. Nuk janë në një fushë të pa njohur, por gjithsesi janë aktivizuar në mbjelljen e këtyre kulturave. A kërkohet mendimi specialistëve dhe a është një gjë e mirë kjo për të rinjtë? Po, kjo është vërtet një gjë shumë e mirë. Në fakt, ishte vërtet për të trajtuar si fenomen, është një gjë shumë e mirë që janë kryesisht janë të rinj këta që në masën mbi 90% të gjithë këta kultivuese të lajthisë janë në moshë të re. Kuptohet që kanë nevojë për asistencë, por është një gjë kryesisht është pozitive, pra dominon pozitivja në këtë rast sepse ata janë të rinj dhe fitojnë pasion, fitojnë njohuri, trashëgojnë përvojën, kështu që kryesoria është që mosha e tyre ofron siguri, gjatësi dhe perspektivë për kultivimin e lajthisë. Por si është kujdesi që duhet të ushtrohet për këtë bimë dhe sa ndikon kjo për anën ekonomike të këtyre familjeve? Si pas tyre, kujdesi është gjatë gjithë vitit, ndërsa nga ana tjetër, fitimprurja ka qenë mirë. Shumë e mirë edhe është me leverdi, jo pa leverdi në fakt, se nuk ka shërbim, është me pak ujë, lëkimik, po pa të mundësi tjetësh edhe organik, mirësh. Në 90 orë fillon punimi i rënjëve të tyre, fillon plenërimi para se të filloj punimi i rënjëve, fillon prashitja para se të vi pranvera, prashitja rënjëve të tyre, rënjë dhe barrave. Pastaj fillojnë me sprëkatje, se dhe këto kanë nevojë për sprëkatje me insekticide, në insektet të ndryshme, cilat u hangjethen. Shumë e mirë, dhe njërëzit punësojnë. Dhe plus, që punësojnë vetë, punësojnë dhe të tjertë. Ja, këtë muaj, për shumë, që se zonë e lajthis gati një muaj, mbi 20 punëtorë janë punësuar këtë. Viti 2020 është cilësuar disi i vështirë nga fermerët e lajthive, pasi po përballen me një sëmundje e cila ka dëmtuar disi prodhimtarinë e tyre.
Tani jemi në fazën e vjeles e prodhimit. Hapini këtë. Edhe prodhimi si vjet ka qenë shumë i mbar. Mi po na goditi, kishte pjellit pa parë, na goditi një sëmundje hiri që për neve është e pa njohur, nuk e dim se që lajthia të zënde në një sëmundje të tillë. Thoshim lajthia nuk do as përkatje, as një përgjigje, vetëm vaditje ujë. A ish bërë kujdesi? Mirë po, si vjet ne me vaditje nuk diskutojmë të vadisim me pompa, me liqen, me fshatit. Ja plotësuam vaditjen. Mirë po, në goditi në një fazë hiri dhe ndryshku. Edhe këto sëmundje si një vlinë dhe këta që ishin që i minim ilaçit bujqësore të farmacit bujqësore. Dhe këta nuk ishin specialista të jipin prerë se qa loj ilaçi mund të jipin që të përballojmë dhe ne të luftoni këtë sëmundje. Gati. E tani në përgjithësi se si do vej puna si vjet deri në shitje nuk e dim. Prodhim pati bollë, po u godit në fazën e pjekjes. Si vjet ka qenë dhe një faktor tjetër që ka ndikuar negativisht, ka rënë hiri në lajthi, cili është luftuar me një lloj preparati të ri, cilin ne nuk e njiftim përpara. Dhe derisa bën vaditjet njëra pas tjetërës ka nevoj për vaditje, në qikë vaditje duhet jetë sistematike, pak në njëherë një javë, njëherë 10 ditë, e ka të nevojshme, sidomos ata që e kanë me impiant, me sistemën me pikatore, deri në prodhimin e tyre. Tokës, prodhimtarisë dhe vlerave që na ofrohen nëpërmjet produkteve bio. Ky është edhe mesazhi që jep kultivimi kulturës së lajthisë. Lajthia gjen kushte të favorshme zhvillimin në kodra ose në vende të sheshta rrezmaleve dhe rreth gjirokastrës e ofron më së miri këtë.